Loja siameze bëri bashk Oltën dhe Luizin, të cilët kanë pasur shumë debate me njëri tjetrin, por duket se gjithçka është bërë me urdhër të prerë. Në fund të lojës I janë kthyer për plasjeve me njëri tjetrin, aq sa Luizi nuk ka kursyer disa fjalë për Oltën dhe I tha se do e kishte hequr bluzën po të mos kishte urdhër të prerë nga Big Brother. Ndërsa Olta u përpoq disa herë që t'i tregonte Luizit se nuk duhet të fliste më gjatë për diçka që është diskutuar vetëm brenda dhomës së rrëfimit. Kur kam qenë unë në pikën më të dobët më ke futur këmbën në fyt dhe më ke zhytur akoma më poshtë. Bashk me Dean. Këto filmat bëj me ndonjë tjetër, I syve mund t'i hedhësh njerëzve, publikun se mashtron do. Si unë, si ti, nuk kishim bythë ta hiqnim bluzën se na erdi kush na erdi dhe na dha urdhër të prerë që nuk hiqet bluza. Unë e kisha hequr në sekonda atë bluzë se nuk të duroj afër, ashtu si nuk më duron edhe ti.